Teksa policia e shtetit ka marrë në mbrojtje prokurorën e strukturës së posaçme antikorrupsion Doloreza Musabelli dhe atë të lushnjës Merita Selimi, pas dëshmisë së të penduarit të drejtësisë Artan Tafani mbi planin e bandës Alert Haxhis për eliminimin e tyre. Pritet ndryshime të dy vendimeve të Këshillit të Ministrave për riorganizimin e mbrojtjes së magistratëve. Vend për përmirësime dhe ndryshime ka. Një nga bisedat që kemi bërë me ministrin ishte pikërisht mundësia e ndryshimit apo e përmirësimit të vendimit të Këshillit të Ministrave pra për këtë qëllim. Në mbledhjen e jashtëzakonshme të Këshillit të Lartë të Prokurorisë u vendos edhe shkëmbimi informacioneve periodike, jo vetëm nga ministri i Brendshëm, kreu i SPAK dhe drejtori i Policisë së Shtetit, por edhe i Shërbimit Informativ Shtetëror. Kur bëhet fjalë për Prokurorinë Speciale Antikorrupsion dhe Gjykatën e Posaçme, do të ketë një vëmendje më të shtuar, sepse ligji ja ka dhënë këtë vëmendje, dhe t'jeni të sigurt që secila nga institucionet e varësisë së ministrisë që unë drejtoj, qoftë policia e shtetit, qoftë garda republikës, do të rrisin, le të themi, masat e sigurisë për të garantuar që këto institucione të bëjnë detyrën e tyre. Ju them, çdo magistrati, çdo prokuror, çdo gjyqtari, punonit qetë dhe të godasim sa më fort krimin. Këto përmirësime pritet që do nisin së zbatuar javën e ardhshme në mënyrë që magistratët të vijojnë punën e tyre pa u ndikuar nga elementë të krimit të organizuar.